Kjo dele e ngordhur në shtratin e lumit Osum, po kthehet në simbol i papërgjeshmërisë kryetarit të bashkisë Beratit, Ervin Demo. Kjo pamje u filmua në lumin Osum në Berat të dielën. E njëjt edhe të hënën. Asnjë ndryshim as të martën. Njoll Turpi mbi kryebashkiakun e 30 qershorit e vartësve të tij, që menaxhoi një qytet të mbrojtur nga UNESCO, e që pastrimin duket se e kanë merak vetëm kur bëhet fjalë për propagandë. Fatësi, bashkia e mori vesh, e u bë publike. Tërë akoma për lënë aty. Do të thotë se u njëri zë. Si për ironi, delja e ngordhur që ndron pranë vendit ku qeveria Rama premtoi ishullin e Osumit, që mbeti vetëm projekt. Deputeti Lefter Maliqi u akujtoi dështimin. Investimi strategjik i rilindjes mundësoi që pas 8 vitesh qeverisjeje të përfundoi projekti që u mundëson qytetarëve të majt të Beratit, ujë të ndotur, bakti të ngordhura, derdhjet e mbeturinave pikërisht në mushkërinë e qytetit të Beratit Osum. Delja e ngordhur doli në breg të Osumit të dielën, ditën kur uji i lumit u bëi zi për shkak të ndotjes.